Shqipëria renditet përsëri e para për fluksin e pasagjerëve nga ajri me një rritje 200% gjatë muajit korrik. Kryeministri Rama ironizon kritikët, ndërsa Eurostat thot se Shqipëria pati rritjen më të ulët të çmimeve të paketave turistike. Në të parën në intervjisë, sekretari i grupit parlamentar Niko Peleshi thot për televizionin Klan se majoranca është e gatshme të ulë tensionet me opozitën, por ai sqaron se pas votimit për mandatin e Gjaxhkës do t'i merret mendim Komisionit Venecias nëse gjykata kushtetuese mund të diktoj votën e deputetëve. Dy persona u plagosën me armë mes ditën e sotme teksa qëndronin në një lokal në zonën e Don Boskos në kryeqytet. Autorët hapën zjarr nga një makinë në lëvizje të cilën e braktisën dhe e dogjën në Kamës. Mister motivet e ngjarjes. Prokuroria e Durrësit nis këtë javë marrjen në pyetje të personave e zyrtarëve që kanë lidhje me çështjen e importit të mbetjeve që dyshohet se kanë përmbajtje toksike dhe do të çojë për ekspertizë disa mostra në një laborator jashtë vendit. Të paktën 51 të vrarë dhe mbi 235 të plagosur është bilanci një sulmi me raketa balistike nga ushtria ruse në Ukrainë. Në Shenjestër ishin një shkollë ushtarake dhe një spital. Ekipet e emergjencës po kërkojnë ende për të mbijetuar nën rënoja. U prezantuan sot fanelat e reja të kombëtarëve shqiptare që do përdoren këtë edicion të Ligës së Kombeve. Ato janë prodhuar 100% nga materiali i ricikluar dhe përfaqësojnë lidhjen mes historisë, kulturës dhe traditës shqiptare. Zonja dhe zotrimi mbrëmë, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan, në këto momente ne ponisim edicionin e fundit të lajmeve. Shqipëria është renditur përsëri e para për sa i takon në fluksit të pasagjerëve nga ajri me një rritje 200% gjatë muajit korrik, krahasuar me korrikun e një viti më parë. Ndërkohë, kryeministri Rama ka ironizuar opozitën duke u shprehur se kjo është një tjetër dëshmi e boshatisjes së vendit. Shqipëria vijon ditë e para në Europë për rritjen e trafikut të udhëtarëve nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit. Të dhënat bëhen të ditura nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve, ku Shqipëria kryeson renditjen për fluksin dhe rritjen e numrit të pasagjerëve gjatë muajit korrik. Vendi ynë ka shënuar një rritje me mbi 200% të numrit të pasagjerëve gjatë muajit korrik 2024, krahasuar me korrikun e 2019-s. Në renditjen e 47 vendeve të Europës, Shqipëria lë pas edhe vende të njohura në turizëm si Greqia, Portugalia, Turqia, Spanja apo Italia. Të dhënat janë komentuar edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili nuk ka lënë pa ironizuar edhe kritikët që sipas tij po nxjerrin nga goja gjithfarë çuditërash. Shqipëria kryeson me rritjen e jashtëzakonshme mbi 200% të numrit të pasagjerëve, e cila është pasqyrë shumë e qartë e boshatisjes së Shqipërisë nga turistët të vit. Është e habitshme, po jo edhe aq, që ky sukses i cili po e ngre vazhdimisht imazhin e Shqipërisë në botë, përveç se po sjell vlera të reja të shtuara për ekonominë, disa shqiptarëve mes nesh u acaron nervat dhe u nxjerr nga goja gjithfarë çuditërash. Sipas të dhënave zyrtare, aeroporti i Rinasit në 8 muajt e parë të këtij viti ka regjistruar 7.233.000 pasagjerë, ose 56% më shumë se e njëjta periudhë e vitit të shkuar, kur u regjistruan afro 4.6 milion pasagjerë. Ndërkohë, Eurostati ka renditur vendin tonë mes 10 vendeve të tjera të cilët rriten më pak çmimet e paketave turistike për muajin korrik. Sipas raportit të fundit, shtrenjtimi më i madh i paketave turistike ndodhi në Francë, Itali dhe Kipro. Shqipëria renditet nga Eurostat në mesin e 10 vendeve me shkallën më të ulët të rritjes së çmimeve të paketave turistike për muajin korrik. Sipas raportit të Zyrës së Statistikave të Bashkimit Evropian, inflacioni i paketave të pushimeve në muajin e 7 të vitit në vendin tonë u rrit me 1.4% krahasuar me korrikun e vjetshëm. Shqipëria ka zënë një vend të nderi, po themi, me rritje 1.4%. Një nga arsyet kryesore ka qenë aeroporti i Rinasit, i cili është kthyer në një raport low cost dhe sigurisht i ka ulur çmimin e paketave. Norma e rritjes së çmimeve të paketave turistike për muajin korrik në Shqipëri rezultoi më e ulët sesa në Greqi, Itali, Spanjë apo Kroaci. Shqipëria, për thënë vërtetën, është një vend akoma i lirë dhe konkurues në rajon. Problemi është që ne duhet të rrisim standardet, duhet të rrisim shërbimet. Nga 1600 hotele që ka Shqipëria, 10 hotele janë ata me çmime
mbi mesataren shqiptare. Pra, në Shqipëri ti ke mundësi të zgjedhësh. Në korrik të vitit 2024, shumica e vendeve të Bashkimit Evropian raportuan një normë pozitive inflacioni vjetor për paketat e pushimeve të shitura brenda vendeve të tyre përkatëse. Çmimi i konsumit i paketave të pushimeve në Bashkimin Evropian ishte 6.6% më i lartë se në korrikun e vitit 2023. Rritjet më të larta u regjistruan për paketat e blera në Francë, Itali dhe Kipër. CNN Travel e përfshin vendin tonë në destinacionet më të mira për sa i takon vjeshtës këtij viti. Ajo u rekomandon lexuesve të vizitojnë Bjeshkët në veri si dhe Vjosën në jug. Shqipëria rekomandohet për t'u vizituar jo vetëm për gjatë pushimeve verore. Media prestigjioze CNN e ka futur vendin tonë në mesin e disa prej destinacioneve që ja vlen të vizitohen në stinun e vjeshtës. Shqipëria është kështu një nga opsionet për të gjithë ata që shmangin kulmin e udhëtimeve verore për të pushuar më në qetësi e më me pak kosto. Çmimet në Evropë janë ende mjaft të larta, kështu që mund të ketë kuptim të zgjidhni një destinacion që po tërheq gjithnjë më shumë vizitorët për vlerat e tij të mëdha, shkruhet në artikull. Dashamirësit e plazheve kanë vërhur në Shqipëri këtë verë për Bregdetin, por për udhëtarët e vjeshtës sugjerohen Bjeshkët e Nemunas si dhe lumi i egër i Vjosës. Sipas kësaj medie, stina e vjeshtës është koha më e mirë e vitit për të shkuar thuajse kudo. Ndërkohë, mediat e huaja vijojnë të bëjnë jehon në Shqipërisë turistike. Këtë radhë ka qenë Business Traveler, që thotë se vendi është i përshtatshëm për turizmin e aventurave, pasi ka një bregdet dhe një peizazh malor që të magjepsë. Shqipëria turistike vijon të tërhiq vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Kësaj herë është revista prestigjioze Business Traveler, ajo që ka kushtuar një artikull promovues vendit ton duke i bërë thirrje lexuesve të saj për të përfshirë në listën e udhëtimeve. Arsyet që rendit kjo media janë të shumta, por evidentohet fakti se vendi laget nga bregdeti mahnitës i Adriatikut dhe Jonit. Krahas detit, në artikull nënvizohet se Shqipëria ofron gjithashtu peizazhe malore, shtigje ecje, vende majgjepsëse të trashëgimisë UNESCO-s, një kuzhinë të shishme dhe mbi të gjitha është një destinacion që ka kosto të ulta. Në këtë shkrim veçohen disa nga pikat më të njohura turistike. Berati dhe Gjirokastra janë dy qytetet historike, pjesë e listës së vendeve të UNESCO-s. Një qytet i rëndësishëm dhe shumë i gjallë, qyteti i Vlorës, via bregdetare e të cilit është e mbushur me bare dhe restorante. Saranda është një tjetër qytet që evidentohet për vijën e saj bregdetare të mrekullueshme natyrore, për destinacionet unike, por edhe investimet e fundit në këtë sektor. Turizmi në Shqipëri, shkruan revista e njohur, është rritur në mënyrë të shpejtë dhe mbreslënëse. Në intervistën e parë, si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Niko Peleshi ka deklaruar për televizionin Klan se majoranca është e gatshme që të ulë tensionet me opozitën. Por, a i sqaron se pas votimit për mandatin e Olta Gjaçkës, do t'i merret mendim Komisionit Venecias nëse gjykata kushtetuese mund të diktojë votën e deputetëve. Në 8 muajt e ardhshëm që i paraprin garës për parlamentarët e 2025-ës, ethet elektorale janë të pritshme të reflektohen edhe në sallën e parlamentit. I vetëdijshëm për atë që e pret, Niko Peleshi, në intervistën e parë si kreu i ri i grupit parlamentar socialist, tregon gatishmërinë që të ndihmojë në uljen e tonave të debatit kuvendor, madje për të folur dhe për vazhdimin e reformës zgjedhore, siç kërkon opozita. Natyrisht, konsensusi është një fjalë jo shumë në modë. Nga eksperjenca ime, kur ka komunikim zbuten, unë nuk do të lodhem duke investuar dhe në atë kohësi. Pra, ku ka mundësi për të ulur bashk, për të ndërtuar nismat për bashta, për të mbështetur pse jo, për çdo hapësirë tjetër që mund të na lejojë edhe koha, të i riaktivizojmë kontaktet edhe bashkëpunimin dhe të ecim përpara. Jam i gatshëm të takohem me zotin Bardhi. Edhe pse nuk e pohon për mikrofonin e televizionit Klan, Peleshi as nuk e mohon se pikërisht për shkak të profilit jo konfliktual, si një nga ministrat më pak të sulmuar nga opozita, mund të ishte një nga arsyet pse Edi Rama pas 10 vitesh që e kishte antar të kabinetit qeveritar, e vendosi të drejtoj grupin parlamentar. Nuk e lidh këtë besim me atë që ka thot ju, por e lidh me base me një eksperiencë që unë kam krijuar në shumë vite qeverisje, kam një lloj adrenaline për ta përdorur edhe për ta investuar. E si një nga çështjet e para të forta që do të përballë si drejtues grupi, është seanca e 12 shtatorit ku do të votohet për mocionin e mandatit të Olta Gjaçkës. Përderisa gjykata kushtetuese ka disponuar me një vendim të ri,
i fortë në kuptimin e asaj çka kërkonte, ne nuk kemi patur asnjëherë dilema apo pikpyetje nëse duhet apo jo të zbatohen ligjet apo vendimet e gjykatës kushtetuese. Ne na takon si grupi Partisë Socialiste apo edhe si kuvendi i Shqipërisë që deputetët t'i njohim sa më mirë me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe jo të orientojmë. Por nga ana tjetër, socialistët duket se s'do ta lënë me kaq. Ashtu siç pati deklaruar para Arci Peleshit, shumica do t'i drejtohet Komisionit Venecias për të marrë një opinion, nëse gjykata kushtetuese me vendimet e saj mund të diktojë vullnetin e shprehur me votë të deputetëve. Për të sqaruar me një konsulencë, me një konsultim nga Komisioni Venecias se ku fillon dhe ku mbaron vullneti i deputetëve dhe ku fillon dhe ku mbaron rrish detyrimi për të zbatuar sy hapur apo sy mbyllur një vendim të gjykatës kushtetuese. Peleshi zbulon dhe çfarë përmban plani i masave që qeveria do të bëjë publike shumë shpejt sa i takon transparencës. Ne kemi një ligj shumë të mirë të informimit publik, por në kohën e sotme informacioni është shumë i shpejtë. Kjo është pritshmëria edhe për informacione të tjera. Dhe duket pak i vjetruar afatet ligjore të kthimit përgjigjes për një interes të një deputeti apo të një gazetari nga një institucion, është kërkuar që të gjenden, të ndërtohet një platformë dhe të gjenden rrugët, mënyrat, se si këto afatet janë mundësisht në kohë reale. Për transparencën, për strategjinë parlamentare të këtyre muajve të mbetura deri në zgjedhje, por dhe për punën voluminoze që e pret parlamentin gjatë procesit të negociatave, grupi parlamentar socialist do të mblidhet nga kryeministri në një takim informal si ai i qeverisë javën e ardhshme. Me nisjen e sesionit të ri politik, Partia Demokratike do të mbledh strukturat drejtuese. Ditën e nesërme në orën 18 do të zhvillohet mbledhja e kryesisë në Selim Blu. Në fokus të diskutimit do të jetë aksioni opozitar, ndërsa të premten do të mbledhen anëtarët e Këshillit Kombëtar, ku përsëri fokusi do të jetë tek aksioni i Partisë Demokratike dhe protestat. Dy persona u plagosën me armë mesditën e sotme teksa qëndronin në një lokal në zonën e Don Boskos këtu në Tiranë. Autorët hapën zjarr nga një makinë lëvizje dhe më pas ata jo vetëm e braktisën makinën, por dhe e dogjën kamës. Kastriote Lezi, 45 vjeç, dhe Ronaldo Metushi, 22 vjeç, ishin ulur në kafe së bashku kur ranë prej të shtënave me armë zjarri pas ditën e kësaj të martë në zonën e Don Boskos në Tiranë. I pari mori dy plumba, një në gjoks dhe tjetri në krah, ndërsa i dyti u plagos në këmbë. Për momentin, të dy ndodhen në gjendje të stabilizuar në spitalin e traumës. Autorët që mendohet kanë qenë të paktën 3 janë larguar me një makinë tip golf ngjyrë gri të cilën e dogjën në fshatin Qerek të Kamzës. Mjeti u gjet nga policia i shkrumbuar siç duket edhe në këtë foto. Brenda makinës u gjetë djegur edhe arma që mendohet se u përdor në krim. Kreu i policisë së Tiranës Tonin Voca i tha për mediat se ende nuk e kanë të qartë se kush ishte objektivi në këtë ngjarje. Për objektivin nuk mund ta themi deri në këtë moment. Jemi duke analizuar këtë çështje. Të paktën njëri prej tyre ka precedent kriminal. Burimet konfirmuan se 45 vjeçari Kastriote Lezi, i cili ka marrë edhe plagët më të rënda nga atentati, ka qenë i dënuar në Itali si antar i një grupi kriminal. Grupi i hetimit është duke ndjekur itinerarin e lëvizjes së makinës që përdorën autorët, në mënyrë që të kuptojnë më shumë mbi lëvizjet e tyre para dhe pas ngjarjes. Në kuadër të hetimeve që po kryhen për eksportin e mbetjeve të rrezikshme drejt Tajlandës, prokuroria e Durrësit ka urdhëruar analizimin e disa kampioneve të marra pranë kompanive Kurum dhe Sokola i SHPK. Në përpjekje për të kuptuar nëse lënda e ngarkuar në dy anije dhe që u transportua disa javë më parë nga Shqipëria drejt Tajlandës është toksike dhe e dëmshme, prokuroria e Durrësit ka urdhëruar analiza mbi disa kampion të marrë në dy kompani në Shqipëri. Në mungesë të lëndës fizike të ngarkuar në 102 kontejnerët që pritet të mbërrinë në Shqipëri në fund të muajit shtator, pasi qëndruan për disa ditë në Singapur, hetuesit kanë marrë mostra pranë shoqërisë Kurum dhe Sokola i SHPK. Lënda sipas hetuesve është e njëjta me atë që është ngarkuar në dy anijet. Mostrat do dërgohen për analizë Lista jashtë vendit, por prokuroria nuk e ka përcaktuar ende laboratorin që do t'i kryejë ato. Gjithashtu në kuadër të hetimeve të nisura për dyshimet e kontrabandës me mallra të ndaluara dhe shpërdorimit të detyrës, grupi i hetimit do të nisë gjatë javës marrje në pyetje të personave të cilët kanë dalë nga dokumentacioni i analizuar të kenë pasur lidhje me ngarkesat. Më herët prokuroria e Durrësit urdhëroi sekuestrimin e dokumentacionit të përpunimit të materialit dhe dokumente të tjera. Organizatat mjedisore që ngritën shqetësimin se mbetjet e dalë nga Durrësi ishin toksike, i kanë
kërkuar kompanisë daneze Maersk që po bën transportin e tyre, që të kryejnë analiza në dy laboratorë ndërkombëtar për të kuptuar se për çfarë mbetjesh bëhet fjalë, përpara se t'i kthejnë në Shqipëri. Ndërsa Ministria e Mjedisit dhe ajo e Transporteve deklaruan se nuk do t'i pranojnë a priori rikthimin e mbetjeve vetëm mbi bazën e dyshimeve e të spekulimeve, pa realizimin e analizave shteruese dhe provave ligjore të besueshme dhe të verifikueshme. Serbët e veriut Kosovës kanë paralajmëruar nisjen e protestave dhe bllokimin e të gjitha pikave kufitare duke filluar nga data 6 shtator. Ata kërkojnë largimin e policisë Kosovës nga veriu dhe rikthimin e serbëve në institucione. Serbët kanë paralajmëruar se do të organizojnë blokada në të gjitha pikat kufitare me Kosovën. Kryetari i të ashtu quajturit Asociacionit të Qytetarëve të Qarkut të Mitrovicës, Raša Rojević, ka paralajmëruar për mediat serbe se protesta do të nisë nga 6 shtatori dhe do të zgjas derisa policia e Kosovës të tërhiqet nga veriu i vendit. Kërkesë tjetër sipas tij është edhe kthimi i serbëve në institucionet siç i quajnë ai të uzurpuara. Sipas paralajmërimeve do të bllokohen pikat kufitare Kosovës Serbi në Brnjak, Jarinj, Merdar dhe Ujbar dhe Kull. E kryeministri Albin Kurti u ka ikur pyetjeve rreth asaj se çfarë do të bëjmë me urën e ibrit. Tu jemi në institutin francez, për temat e tjera flasim nga kryeministria. Ndonë se janë bërë gati një muaj që është bërë testimi urës, qeveria ende nuk ka ndërmarrë ndonjë veprim për hapjen e urës, duke thënë se po presin rezultatet përfundimtare. Ndonë se hapja saj po kundërshtohet nga faktorin ndërkombëtar me arsyetimin se mund të nxisë tensione. Të paktën janë 51 persona të vrarë dhe 230 plagosur. Ky është dhe bilanci i sulmit rus ndaj Ukrainës. Kjo është ajo çfarë ka mbetur pas sulmit të Rusisë me raketa balistike në Poltava të Ukrainës, duke shkaktuar vdekjen e të paktën 51 personave dhe plagosjen e 235 të tjerëve. Dy raketat që njëstruan godinat e Institutit të Komunikimit Ushtarak si dhe një spital në qytetin që ndodhet në lindje të Ukrainës. Deri më tani raportohet se 15 persona kanë mbetur nën ngërmada. Forcat e shpëtimit sipas autoriteteve ukrainase po punojnë për nxjerrjen e trupave nga rënojat. Sulmi duket se është një nga më të përgjakshmet i kryer nga forcat ruse që nga fillimi i luftës, që prej 24 shkurtit të vitit 2022. Kjevi shpalli për këtë ngjarje 3 ditëzie kombëtare. Presidenti Ukrainës Zelenski tha se kishte urdhëruar një hetim të plotë dhe të shpejtë mbi ngjarjen, por pa dhënë detaje të mëtejshme. Mëtej ai tha se Ukraina ka nevojë për sisteme dhe raketa të mbrojtjes ajrore. Qeveria ukrainase pasoi një goditje pasi 3 prej anëtarëve të saj dhanë dorëheqjen. Bëhet fjalë për ministrat e industrisë ushtarake, të drejtësisë dhe mjedisit. Arsyet e këtyre largimeve ende nuk janë bërë të ditura. Është prezentuar sot fanella e re e kombëtares, e cila do përdoret në ligën e kombeve. Ajo është e prodhuar në 100% me material të ricikluar dhe përfaqëson lidhjen mes historisë, kulturës dhe traditës. Kjo do të jetë fanella e parë me të cilën kombëtaria shqiptare e futbollit do të zbresë në fushë në edicionin e Ligës së Kombeve. Federata prezantoi fanellat e reja këtë martë. Ato përfaqësojnë identitetin e kësaj skuadre dhe lidhjen e fortë me traditën dhe kulturën e vendit tonë ballkanik. Ngjyrat, simbolet dhe referencat artistike i bëjnë unike bluzat e krijuara nga Macron, partneri teknik i FSHF-s që prej vitit 2016. Fanella e parë për ndeshjen në shtëpi është e kuqe, duke simbolizuar flamurin me pjesën e qafës dhe skajet e mëngëve me ngjyrë të zezë. Karakteristika që bën dallimin në këtë fanelë është stampuar në pjesën e përparme me një dizajn tipik të kulturës shqiptare, veçanërisht e përdorur në veshje tradicionale, në sigjade apo stolite tjera në përgjithësi, që alternohet me dizajnin e shqiponjës me dy koka. Në fund të fanellës nga brenda është vendosur përsëri një shirit me shkrimin e ndarë nga dizajni i shqiponjës, "Ti Shqipëri më jep nder", një frazë e kthyer në slogan të Shqipërisë, e marr nga poezia e poetit Nain Frashëri. Fanella e dytë është e bardhë me kornizën e qafës dhe skajet e mëngëve në të zezë me detajet kuqe, ndërsa fanella e tretë është totalisht e zezë, por nuk mungojnë as elementë të së kuqes. Materiali është 100% poliester i ardhur nga riciklimi i plastikës pas konsumit. Mirë, këtu përfunduam këtë edicion lajmesh. Zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.